mish të paraditës, ishte një mbrëmje shumë bukur në këtë vend ku ne sot jemi. Ateli Ana Bora tashmë një brand shumë i njohur për gjitha femrat cilët ndrojnë që ditët e tyre të nusërisë, ditët cilët ndrojnë që të kenë sinë operalla, vërtet i bëjnë realitet këto, sepse fustanët të zgjedhura, modelet të zgjedhura bën gjitha sipas dëshirës së tyre dhe vërtet mikpritja dhe mesjellja që bëhet është e pazëvendësueshme. Sot në hapjen e ateljes së re patë shumë të dashura femrat ftuara cilat ishin këtu për të parë këtë atelje në një vend të ri në zemër të Shkupit ku është. Të tashmë me mua e kam edhe atë kryesoren e cila na mblodh dhe gjithëve këtu, është e dashura Elif Sali. Elif, përshëndetje në Tina, ju falenderojm që ishit pjesë e hapjes së ateljes sonë të re. Më vjen mirë që ndatë kohën tuaj të jeni pjesë e këtij evenimenti. Shumë faleminderit për ftesën që na bëre, vërtet sa po e pam neve mendi pritëm që të vi kjo ditë sepse e dim se çfarë vendi bëhet këtu, po në fakt doja që të pyesja si kalove sot dhe sa pa emocione. Emocionat nuk mund të përshkruhen, shkaku që në këtë ditë për mua ishin dy festa, mund të themi. Ishte hapja ateljes dhe ditëlindja e vajzës si me Borës. Emocionat janë të përshkrueshme. Si kalove në fakt, sa e pa që patë shumë për krahas, shumë me që kishin nartët për krahanin dhe të turojnë. Qëfar në kuptom kje për ty? Më gëzuan te i mase dhe ndihem shumë krenare që pa shumë njerëz të cilët më herët asë nuk i kësha parë ftyrat e tyre, mirë po për mua është një kënaqësi e veçantë dhe ju falenderohem shumë. Në fakt, gjithë e dim që gjitha femra që vinë këto edhe konsultohen për modelet, për fustanet, të gjithë dalin të busqeshura, të kënaqura, sepse vërtet kam dëgjuar që ju notojnë shumë lartë edhe për sjelljen tuaj, veçanërisht të përelitën gjithë njëjë se një grua shumë punëtore, shumë modeste dhe mbi gjitha që ka shumë i shtjellje me klientët. A mendon që edhe kjo pak e ka rritur që femrat kjenë shumë besim në ati një? Me të vërtet ne mundohemi që gjdo herë klientit të ketë drejt dhe asë njëherë nuk e fajsojmë klientin, gjdo herë fajnë e marim di vetja dhe pse nuk kemi pas raset të cilat nuk kemi mund të zgjedhim. Do me thanë gjdo herë klientit për ne ka të drejt. Ajo është edhe që ju ka dërguar me gjithë këtë sukses. Po që ka premton ateli Ana Bora tashmë në një lokacion të ri, duke që shumë modele të reja, shumë ide tjera, aktivitete për gjitha femra që duan modën? Në atelien e rejt do ketë komoditet më të matë për nusët e reja, do kemi modele të reja, do prezentojnë edhe shumë modele më të bukura. Të gjitha këto modele të cilat të kemi pregaditur këtë kohën, bëhen nga 12 punësum që jemi bashkë të kolektivi, të cilat e dhanë maksimumin që sonë të kjo natë duket më të bukur, në të tanët më të bukur. Sinqerisht, do për mrekulli për gazime, po në fakt për gjitha ta femra që tashmë po në ndjekjen edhe të pyetën val, edhe mund në atelien e reta kemi pranare në lipin qdo ditë që të konsultohemi, të marim ideja, a do të mund gjenjë qdo ditë këtu në pranare? Unë gjdo ditë jam këtu nga ora 10 dhe në ora 4 e gjysëm, mundohem të përkushtohem të gjithë klientave njëjtë, tja ndaj kohën të gjithë dhe kohën e njëjtë, mendoj që ndonë dhe një rast të mos jem këtu prezent, mi po shumicën e kohës jam këtu. Të gjitha femra dashura e dini që tashmë Elifin, prënarën e keni këtu edhe mund vini kurdo që do një gjatë ditës për konsultime. Unë më smash shumë po se ke shumë me që të prejtë një ashtë të të urojnë dhe të shkombin biseda. Të të falemdoroj shumë nga zemra që ndave kohë dhe sot pështu e rrë në një bisede ekskluzive për ne. Urime për atelje e mërtetës një që shumë e bukur dhe uroj që sukseset të mbrifshin latë më latë. Falemderit shumë e Dina, ju përshëndes, shpesojmë të shihemi për momente shtu të mira. Falemderit. Të dhemi kra gjithmonë për të shënuar së bashku, shë sukseset. Falemderit shumë.